dhimet shumë, se Po. më kanë gjë. Çka është ajo pjesa që mas shumë t'ja bon, po e tham gajle, që është si ti, e që s'kishe dosh me marrë pi teje, po pi bashkëshortit? E, Cila tash, veti? Është problem se ata që janë të lem artista e kanë një botë ma ndryshe, janë Po. ma të ndishëm, shumë ma të ndishëm. Kur e dojnë një gjo, kur dëshpërohen e përjetojnë ma shumë. Po. E, kurse sa i përket bashkëshortit tem, është njeri i mirë e krejt, po, e, lutna Zot mëre bile karakterin që e ka ai, a din, është ma rafsh dynjaje, është ma pozitiv. Sa mirë. E, Do me thonë, gjanat i merë shumë ma larg zemrës, unë i marrë i përjetoj. E, por një gjë që e ka pak të metë, që mu më doket, do me thonë, problemin kur të vjen, duhet me zgjidh, unë e kam gjithmonë kështu obligative. E, kur vinë probleme, duhet me u mundu mi zgjidh, e jo mi lanë, hajt, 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 tani Po, po mbledhen. tani E po ka mbledhen. pak që E ka të metë. pak, ma neglizhent, Mas ne, po e Monika tham. duhet mi kry ato punë. A ne, keni, ne kem mësu ti mja kry, Po, s'ka po, faj aj. e kam mësu. Jo veç ato, po në përgjithësi këtë familje.